Gramoz Berisha erdhi përsëri tek varrezat ku pushojnë eshtrat e familjarëve që u vron nga forcat serbe më 26 mars të 1999-s. Ne ishim viktima, ata ishim kriminal. Në atë të premte morsi, forcat serbe ekzekutuan 29 antar të familjes Berisha nga Suareka. 5 nga ta u vron tek shtëpitë e Berishve, kurse pjesa tjetër e familjes përfshir 15 fëmijë u vra ose të paktën kështu u menduan nga forcat serbe në këtë lokal që sot shërben si muze. Gramozi, i cili në atë ku ishte vetëm 8 vjeç, shpëtoi duke u shtirur si i vdekur. Bashk me nënën e tij, vjollcën dhe kushërirën shyretën, u hodhën nga mjeti ku po transportoheshin kufomat e të vrarëve. Aty mrena mandi kanë ardhur edhe kanë filluar gjujtje. Deri në momentin kur nuk ka lëviz, askush. Jam kanë plagosën këtu në krah, edhe jam bosi i vdekun në momentin kur kanë fillu muna kap, gjatë rrugës për Prizren, mami ka kap mu, fillim ishtë gruja a që shërite, u hudh prej kamionit, mande edhe mami bashkë me mu, të dytë plagosën, kemi këtë prej kamionit edhe kemi arrit me ikë. Hysni Berisha u angazhua për të mbledhur gjësendet që mbetën nga më të dashurit e tij, duke i ekspozuar ato në lokalin ku u krye masakra. Edhe mes aty dokumentave, gjësendet që gjet edhe fletoria e Miratit, Mirati ka qenë 8 vjeçar, ka qenë në klasën e parë. Ka pas me shku të dytën, edhe ka marrë lapsen edhe çantën me vetë i mendu që do të kthehet. Kur lufta mbaroi, e ushtria serbe doli nga Kosova, ai u takua sy më sy me atë që urdhëroi gjenocidin në Kosovë. Ishte koha që ai të dëshmonte në Hagë kundër Miloševićit. Në moment e thot ai që unë kam punë me këtë dëshmitar më shumë, se ky është dëshmitar i përgatitur. 25 vjet pas luftës, familja Berisha vazhdon të jetë në kërkim të 24 familjarëve të pagjetur. Familjes Berisha edhe përpjekja në kuptim të ndryshimit fat të vendodhis edhe të më shumë se 20 persona, për nëse ka të persona që vazhdojnë të janë 20 persona zhdukur, sigurisht do të adresohet ose mbetet një nga zotimet tona ose një nga prioritetet tona. Pas luftës së fundit në Kosovë, mbi 1600 persona vazhdojnë të jenë të pagjetur.